30-vjetori pavarësisë Ukrainës u festua edhe në Shqipëri. Një mbrëmje festive u organizua në Aler Luxury Resort në Durrës nga Konsulli i Nderit i Ukrainës në Shqipëri, Bledi Bajraktari. Përvjetor pavarësisë. Ambasadori i parë, rezident i Ukrainës në Shqipëri, vlerësoi marrëdhëniet mes dy vendeve dhe potencialet e larta të bashkëpunimit. Jemi falenderues Shqipërisë për qëndrimet e qarta në mbështetje të Ukrainës. Dua të theksoj se dy vendet tona kanë potenciale dhe më të mëdha bashkëpunimi dhe një miqësi të mirë. Ky event u zhvillua fal konsullit ton të Nderit dhe ishte një shfaqje e diplomacisë së kulturës. Konsulli i Nderit i Ukrainës, Bledi Bajraktari, që bashkë me bashkëshorten sillin çdo vit mira turist në Shqipëri, janë kthyer në ura bashkëpunimi mes dy vendeve. Është nder që përfaqësohet një shtet si Ukraina, e cila ka një histori deri diku të ngjashme me Shqipërinë dhe deri diku ju e dini shumë mirë që popujt nuk kanë dallime, dallimet që janë mes tyre janë gjithmonë vetëm mes politikave. Aler Luxury Resort në Durrës u kthye në një oazë festiv mbrëmjen e 24 gushtit, duke bërë bashkë shqiptarët dhe ukrainasit.